Zëdhënësia e kryeministrit Sali Berisha e Lamhili reagoi këtë të shtundaj akuzave të kryesocialistit Edi Rama në drejtim të kryetarit të grupit parlamentar të Partive Popullore Europiane Luca Volonte, i cili sipas shefit të Selis Ros, gjatë takimit me kryeministrin Berisha shpifi ndaj opozitës, kur thotë se ajo kundërshton heqjen e imunitetit. Erlam Hilli e konsideroi sulm absurd të kryesocialistit Rama ndaj zotit Volonte, edhe se interesi i vetëm i tij është pasurimi i kupolës në Partinë Socialiste. Zoti Rama ndërmori sulmin e tij vulgar ndaj këtij miku të shqiptarëve, pra zotit Volonte, vetëm e vetëm se ai dje i rikujtoi atij, por dhe të gjithë shqiptarëve, se në bisedën e tij të fundit në selinë e Partisë Socialiste, zoti Rama kishte denoncuar qeverinë se nuk pranonte ndryshimin e kushtetutës për heqjen e imunitetit për ministrat dhe zyrtarët e tjerë të lartë të vendit, pasi kishte frikë nga hetimet për korrupsion, kurse tani që qeveria ka pranuar ndryshimin e kushtetutës dhe të gjitha propozimet e tjera për heqjen e imunitetit, ishte vetai, pra zoti Rama, që nuk pranonte shëmbjen e murit korrupsionit, duke renditur veten kështu si kryetari i vetëm i opozitës në botë që mbron majorancën me imunitet, sikur të ishte vegël dhe jo kundështar sovran i saj. Kjo dalje për mediat ishte një tjetër rast për majorancën për të apeluar ndaj Partisë Socialiste që këtë të hënë në 6 gusht opozita të votojë në kuvend, heqjen e imunitetit për zyrtarët e lartë. Zëdhënësja e kryeministrit deklaroi se ky do të ishte hapi më i madh në procesin e integrimit të vendit drejt familjes europiane. I menjëhershëm ndërkohë ka qenë reagimi i kreut të Selis Ros Edi Rama në rrjetin social Twitter, ndërsa paralajmëron sërish se Partia Socialiste nuk do të votojë në parlament derisa majoranca të marrë në konsiderat propozimet e saj për ndryshimet kushtetuese. Sharjet edhe shpifjet e përditshme të Saliut s'na bëjnë asnjë përshtypje. Nuk ka konsensus në 6 gusht pa diskutuar gjithë propozimet tona, shkruan Edi Rama në rrjetin e tij social Twitter.